Pas 20 vjetësh, shqiptarëve të Luginës u erdhi një mundësi e rrallë. Duke nisur nga një tetori, se cili banori Preshevës me dvegjes e Bujanocit, do të mund të legjitimohet në regjistrimin e popullsisë në Serbi edhe nëse gjendet në Kosovë, diaspor e me gjerë. Kjo bëri që partitë shqiptare të përgjigjen pozitivisht regjistrimit pas bojkotit me 2011. Një regjistrim i popullsisë të mundësoj që të regjistrohet çdo shqiptar i Luginës së Preshevës, pavarësisht se ku banon e çish banon, dhe pavarësisht në momentin e dhën a është prezant aty apo jo. Kjo mundësi po cilësohet se historike nga përfaqësuesit e shqiptarëve që besojnë se ky proces do të ndikojë edhe në ndaljen e pasivizimit të adresave nga qeveria serbe. Në rast se jesin mangut duke mos u regjistruar, ajo vetëm sa legjitimon më tutje një proces diskriminues të imponuar nga Ministria Punëve të Brendshme e Republikës Serbisë. Për këtë çështje edhe Komuna e Gjilanit do të zhvillojë kampanjë bashkë me qeverinë. Ne kemi filluar me identifikimin e disa figurave, le të themi, në Gjilan që kanë më shumë ndikime që janë nga kjo anë. Më pas do të bëjmë edhe takimin e radhës, pra me datën respektivisht të premte në ora 18. E pas kësaj besoj e uroj që do të mbajmë një takim tjetër në nivel më të lartë shtetëror në Kosovë, në mënyrë që të bëjmë thirrje për regjistrim sa më të madh dhe sa më masiv. Se Hyseni edhe Mustafi bëjnë apel që regjistrimi të nështrohet i madh e i vogël në Luginë, sepse nga kjo varet e armja e krejt luginazve.